Në bunker të improvizuar nga gypa të plastikës të groposura në tokë në piesën e pylzuar mes rrugave Alpet dhe koce metalit në Shkup, janë zbuluar sasi të mëdha të armëve dhe municionit, si dhe drogës narkotike heroin. Për këtë rast, Prokuroria Themelore Publike ndaj një shtetasi 24 vjeçar ka ngritur padi për përpunim ilegal, posedim dhe tregtim e armë dhe material shpërthyes. Si dhe prodhim jo ligjor dhe lëshim në qarkullim të drogave narkotike, substancave psikotropike dhe prekursorëve. Ndërkohë në bunkerët e improvizuar dhe rrethtyre janë gjetur pushk automatike me kodak plastik dhe kaliber 7.62x39mm, 27 plumba me kaliber 7.9mm, pistolet automatike VZ-61, skorpion me kaliber 7.65mm, 34 plumba me kaliber 7.65mm, arm automatike pushk nga prodhimi gjerman me kaliber 7.62x39mm, një karikator i zbrazët dhe një karikator me 18 plumba nga i njëti kaliber, arm gjysëm automatike Beretta C-4, storm me kaliber 9mm, arm automatike pistolet Zastava M84 Scorpion me kaliber 7.65mm dhe me karikator me 20 plumba të ati kalibri, si dhe armë zjari gjysmë automatike, pushk Zastava M76 me kaliber 7.9x57mm me dylbi të montuar optike. Përveç kësaj, Prokuroria njofton se në një fuqi plastike është gjetur drog narkotike heroin me sasi të përgjithshme neto për 2 kg e 382 gram e paketuar në 5 pako polietileni. Prokurori autorizuar ka inicuar dhe propozim për vazhdimin e masës së shqiptuar paraprakisht për paraburgim deri te gjykata penale në Shkup, për shkak të rrezikut për arati dhe mundësisë që i akuzuari ta përsërisë veprën.